Qindra njerëz u mblodhën të shtunën në mbrëmje në qytetin serb të Novi Sadit për të ndezur qeri dhe vendosur lule jashtë ndërtesës së stacionit hekurudhor në nderim të 14 viktimave që humbën jetën të premten për shkak të shembjes së stresit të stacionit në fjalë. Të paktën dy fëmijë ishin në mesin e të vrarëve në këtë katastrofe e cila ndodhi kur streha e hyrjes së stacionit u shem duke zënë njerëzit në rënoja. Shpresojmë që dikush do të mbajë përgjegjësi për këtë ngjarje të rëndë. Duhet të kujdesemi për njëri tjetrin që të mos kemi më tragjedi të tilla. Stacioni i trenit në qytetin e Novi Sadit, rreth 70 km në veri perëndim të Beogradit, ju nështruar rekonstruksionit në vitet 2021-2022. Ministria e Transportit tha të shtunën se hetimi u hap nga prokurorët në Novi Sad dhe se do të përfshinte Institutin Shtetror të Trafikut, Kompaninë Shtetrore të Hekurudhave dhe konsorciumin kinez që punoi për rekonstruksionin. Autoritetet serbe e shpallën të shtunën ditë zi e kombëtare.